Miqtë dashur të programit Familja 7, jemi në studion ton, ku të ftuar sot do të kemi Silvi Çela Markus fundmi, e cila është avokate. Ka mbaruar studimet universitare në Universitetin Publik të Budapestit për degën shkenca juridike. Edhe Silvi gëzon gjithashtu titullin doktor nga Universiteti i Budapestit. Silvi, mirë se erdhët në studio, është kënaqësi të ju kemi sot këtu. Faleminderit, mirë se u gjej, falenderoj për ftesën. Në fakt, përpara se të vinim në studio, e kuptova që ishte një ditë e ngarkuar e jotja, me angazhimet shumëta. Si është një ditë e zakonshme për ty? Dita ime është një ditë e gjatë zakonisht, nisë herët në mëngjes, rreth orës 6 apo 6:30 të mëngjesit, zgjimi me atë nxitimin e mëngjesit, mes një muzike të bukur në sfond, dhe unë që vrapoj në përshtëpi për të bërë gati, për të marrë me vete pastaj gjithë dhe për të rakorduar mirë ditën çfarë do bëj, sepse kam shumë takime gjatë ditës apo punë që duhet kryej, dhe kështu që bendohem mirë para se të dal për ta përmbushur shumë mirë ditën. Për të siguruar që ke të gjitha në rëvendim. Ndërkohë që profesionin e avokates ka një histori të paktën ashtu siç po flisnim edhe para hyrjes në transmetim, është një histori interesante. Zakonisht ne në fëmijëri kemi tendencën të na pyesin, për shembull, kur na pyesin çfarë do të bësh, të zgjedhim këto profesionet që kanë të bëjnë drejt për së drejti me njerëzit, për shembull, mësues, doktor, mjek të tillë. Nuk e di si ka qenë për ty fillimi në këtë rrugë, a ka qenë një dëshirë prindërve të tu apo një zgjedhje e jotja? Në fakt ka qenë pak e veçantë zgjedhja e degës time. Jo për faktin se nuk e pëlqeja shumë, dhe ishte dëshira ime në fakt të studioja për drejtësi. Mirë po, e ndikuar pak në familja ime, unë shkova të studioj jashtë shtetit dhe atje u futa në grupin e studentëve që do studionin për mjekësi, sepse prindit donin që të bëhesh e vajza doktoresh. Edhe megjithatë, një nga ditët që ne ishim duke studiuar dhe në klasë na erdhi ishim në lëndën, po përgatiteshim për anatominë e trupit të njeriu dhe na erdhi një skelet. Dhe unë aty e vurere që nuk isha për atë gjë, nuk unë ndjeva mirë me të drejtën, dhe kështu që isha shumë në kohë për të shkuar të pasioni imi vërtet, që ishte drejtësia, e me gjitha të prindit e mi, babaj të paktën, kur ka ditën që unë jam diplomuar, u gëzua dhe tha të paktën nuk u bë vajza doktoresh në mjekësi, por u bë doktoresh në ligje. Kështu që e plotësova në një farë mënyrë edhe dëshirën e tyre, edhe timen. Ka qenë një zgjedhje e vështirë kjo pjesa e juridikut? Kam parasysh këtu qoftë nga ana mësimdhënies edhe gjëra të tilla temat. Të studioje në gjuhë huaj në një vend europian ishte shumë e vështirë. Unë kam mbaruar një universitet publik. Dhe që detyrimisht ishte shumë e vështirë. Një shkollë me shumë volum, me shumë lëndë dhe me shumë seriozitet, e megjithatë kur ti e pëlqen diçka, besoj që i gjen gjitha mundësinë dhe forcat për t'ia dalë deri në fund. Edhe në fakt, fal për kushtimin tënd, ne e shohim që ti e do shumë këtë profesion, po padyshim kjo ka dhe sfidat e veta, kam përshtypjen. Cilat janë disa nga sfidat me cilat shpesh përballesh në punën tënde të përditshme? Sigurisht, është një profesion që t'i jep të falë shumë gëzim edhe satisfakcion, por nga ana tjetër ka dhe sfida. Këto mund t'janë për shkak se natyra ime e punës, unë duhet merrem për shkak natyrës ime të punës, unë duhet merrem me çështje civile, penale, familjare. E në këto raste, sidomos në çështjet familjare dhe ato penale, në shumicën në rasteve ti ke të bësh me njerëz, me një kategori njerëzish që janë të pambrojtur, në vështirësi financiare, sociale, e detyrimisht jetët e tyre të prekin edhe ty sadopak. Unë kam vënë re në punën time që njerëz që i përkasin kësaj kategorie dhe kanë nevojë për ndihmë, të cilët madje ndonjëherë nuk kanë mundësi jo vetëm të paguajnë tarifën e avokatit, por ndonjëherë as ato të paraqitjes së kërkesave të ndryshme në gjykatë. Më ka ndodhur në disa raste që disa persona që jam munduar t'i ndihmoj që të përgatisë pjesën ligjore si kërkes pa dije të tjerë, nuk kanë mundur të paguajnë nga ana e tyre as tarifën në shtet, tarifën e gjykatës që është diçka tek 3200 lekë të reja, edhe në këto raste sigurisht kam ndihmuar dhe kam kryer atë pjesë, pasi vërtet ata janë njerëz që edhe ajo pjesë ju ndikon, madje
ka patur raste që mund t'i kem ndihmuar, ti ta kem përgatitur dokumentacionin dhe t'ju them që okay, mund vetëm ta dorëzoni, por ka patur raste që më kanë kërkuar edhe prezencën time. Sepse ndonjëherë këto janë kaq të persona të dobët dhe që kanë nevojë për ndihmë, madje ndonjëherë nuk dinë as të drejtohen në gjuhën e duhur juridike dhe ju duket sikur prezenca e avokatit aty apo një personi që përveç avokati u bëhet dhe mik, edhe këshillues, edhe psikolog, sepse vijnë nga situata të ndryshme, vështirësi të ndryshme, kështu që absolutisht jam pjesë të punës sonë dhe ajo ana njerëzore që duhet të gjendemi pranë dhe pse jo është satisfaksion për mua kur shohim që arrim diçka. Një problem të zgjidhur, një problem më pak. Ndërkohë që kam përshtypjen që përveç sfidave ka dhe ato momentet e bukura të veçanta, siç ti përmendej që për shembull kur ti zgjidh një problem, njerëzit fillojnë edhe ndjen, kur shikon atë lumturinë në fytyrat e tyre, ti merr një gëzim të papar. Mund të veçoni në një moment, për shembull gjatë karrierës tuaj si na më të veçantët që do të eksistonit. Ka shumë momente, ka shumë momente. Më kujtohet rasti një familje që mu drejtuan për ndihmë në një emision tjetër, unë mora vesh historinë e tyre dhe mora përsi për t'i ndihmoja, bëshe fjalë për një familje që duhet të dilte nga shtëpia brenda një jave, ishte marrë një vendim gjykate, dhe nëse ai do të zbatohej, duhej që familja të lironte shtëpinë. Ndërkohë ishim në mes të dimrit, familja ishte me dy fëmijë të vegjël, dhe pas një lek dhe pas një mbrojtje tjetër, domethënë, kështu që mora në çështjen e tyre në shqyrtim, gjeta disa gjëra që mund t'i ankimonin dhe fatmirësisht e bëm atë në kohë dhe ato ishin të befasuar, të mrekulluar që nuk do dilin nga shtëpia, por që ishin përpara një mundësie të re për të rifituar të drejtën e tyre. Dhe sigurisht janë njerëz që ndoshta nuk kanë mundësi financiarisht të ta shpërblejnë, por din absolutisht të japin shumë gëzim edhe kënaqësi në fund të punës tënde. Ka dhe raste të tjera, absolutisht. Janë të shumë dhe tesh, po mundohem të veçoj në një moment të tillë. Rasti një zonje tjetër që ishte vërtet në kushte shumë të vështira ekonomike, ishin prerë dritat për një kohë të gjatë dhe jeton të në rësirë, dhe unë audesh të ndërhynim tek organet kompetente dhe tek institucioni kompetente më sakt, dhe siguruam një mundësi, një lehtësi për zonjën, dhe asaj u rilidhën dritat, edhe ishte mrekullik që kur momenti që ajo më mori në telefon, edhe më tha, gjithë urimet, në kështë është shpërblimi më i mirë që do njëherë janë gjëra shumë të vogla, që për mua mund të marrin dy orë kohë për të përgatitur një material, apo qoftë disa seanca për fajsimin në gjykat, apo në këto në administrat për fajsim, por për këto persona sillin një ndryshim kaq të madh dhe që bën një diferencë të madhe në jetën e tyre, dhe ata janë vërtet mirënjohës. Njerëzit dinë të jenë mirënjohës. Më vjen mirë të dëgjoj këtë, në fakt shpeshen njerëzit e kanë humbur këtë raportin me sistemin e drejtësisë, sepse mjafton të shohësh sot median edhe do shohësh gjërat më të zeza për sistemin, të jemi të sinqertë, do të dëgjosh vetëm gjërat negative që flitet, për korrupsion, për përfshirje të tyre në rëshfet dhe gjërat të tila. Ndërkohë që ka edhe njerëz që, si puna juaj, ashtu si që përmënde, vendosin që të ofrojnë për shumë ndihmë falas, qoftë në mbështetje avokatore, apo edhe qoftë në mbështetje psikologjike, duke qëndruar pranë tyre. Çfarë ju shtyn që ta bëni një gjë të tillë? Normalisht është vetë kategoria e këtyre personave që ti shikon që janë pa mbrojtje, që të shohin sikur je zgjidhja e tyre. Domethënë është pikërisht unë jam e lumtur për profesionin tim që më ka dhënë këtë mundësi që unë mund të bëj. Nuk është, domethënë tash ka momente që unë vërtet sakrifikoj nga koha ime apo nga familja, por ka momente që merr pak kohë dhe aty ju sjell një ndryshim shumë të madh, kështu që preferoj ta bëj aq sa mundem, preferoj ta bëj sepse vërtet jep, por është ndoshta edhe mënyra se si jemi rritur, se si jemi edukuar në familjen tonë që duhet t'i japim atë ndihmë atyre që kanë nevojë. Nuk është se është diçka që është përtej mundësive tona, është diçka brenda mundësive dhe për më tepër edhe është vetë Zoti që kënaqet në këto gjëra. Perëndia të cilit unë i besoj, kënaqet në gjërat që kur ne mund të ndihmojmë njerëzit në nevojë, të vobektit, kështu që është kaq mirë që unë mund ta përmbush këtë gjë me profesionin tim, aq sa mundem. Ndërkohë që të themi të vërtetën, sistemi drejtësisë, ashtu si e përmenda pak më parë, shpeshherë etiketohet si negativ. Ju e shihni nga afër dhe me siguri keni parë edhe njerëz që janë vërtet
të drejtë dhe duan të ndihmojnë ashtu si puna juaj. A mund të kemi besim tek njerëz, te institucionet e tilla, nëse gjejm kontaktet e dhura, ka njerëz Patjetër që po, sistemi drejtësisë aktualisht në Shqipëri ka goxha probleme, probleme që ne i njohim, problemet e korrupsionit, mungesa e profesionalizmit, etj. Dhe në pak raste jo, problem është edhe presioni i mediave apo i politikës, presion më vete apo një problem më vete, por nuk do të thotë që brenda sistemit të drejtësisë nuk ka njerëz të mirë. Edhe njerëz vërtet të drejtë që duan të vënë drejtësi dhe të punojnë me ndershmëri, janë jo të pakta rastet që unë njoh që ka të tillë. Por sigurisht ka vend për korrigjim, për ndryshim, nuk diskutohet. Ashtu siç e përmendët, korrupsioni është i pranishëm në Shqipëri dhe së fundmi po përflitet tepër dhe unë uroj që të bëhen ndryshimet e nevojshme dhe që në krye të drejtësisë ne të shohim njerëz që vërtet mund të jenë shembull për qytetarët e tjerë, sepse kështu duhet jetë në fakt. Edhe pjesa e kontrollit apo e presionit negativ të mediave ndonjëherë apo të vetë politikës nuk duhet jetë mbi organet gjyqësore apo organet e drejtësisë. Duhet absolutisht ndarja e pushteteve dhe gjykata duhet jenë të pavarura, sigurisht brenda profesionalizmit, por duhet ketë pavarësi dhe duhet mos kenë frikën e se çfarë do të thotë mediat, por duhet jenë më të pavarura dhe duhet shikojnë rastin, duhet të ndajnë rastin nga rasti, nuk duhet jenë të fokusuara drejt sistemit dënues, degradues të personit, por drejt rekuperimit, drejt rehabilitimit të tij, me qëllim që ky individ, që edhe në rast se ka gabuar në një rast, t'i jepet shansi për të bërë një individ dhe qytetar i denjë për shoqërinë. Kjo do ishte më e mira, mendoj unë, që një sistemi jon të drejtohet drejt kësaj gjëje, pra rehabilitimit të personit. Ndërkohë që aktualisht është i fokusuar tek dënimi, dhe ne shohim legjislacionin në përgjithësi që ndikohet dhe mundohet gjithmonë të aplikojë masa të repta, të egërsohet në një farë mënyre, por nuk është kjo gjithmonë zgjidhja, se ne kemi vënë re që fatkeqësisht sado që te grat janë disa dënime, përsëri ndodhin krime. Kjo është më mirë që të aplikohen dënime alternative, duke mos dashur të rëndojmë situatën e familjes, sepse nuk është faji i fëmijëve apo i familjes nëse kryefamiliari ka bërë diçka të gabuar, dhe ndërkohë e vuajnë pjesa tjetër e familjes. Përse? Sepse një familje ngel pa kryefamiliarin, i cili duhet punojë, duhet siguroj për këtë familje. Sigurisht rastet janë për tu verifikuar rast pas rasti, nuk mund të bëjmë përgjithësime. Por unë mendoj që prirja e sistemit drejt rehabilitimit do të ishte vërtet për të parë me interes. Ndërkohë që në punën tënde të përditshme janë njësër çështjes që ju trajtoni, cilat janë disa nga ato që ju shpeshherë ju duhet që të mbroni përpara sistemit gjyqësor? Po, unë e përmendaj që unë merrem me disa fusha të ndryshme. Unë kam punuar për një periudhë të konsiderueshme në administratën shtetore dhe besoj që jam njohëse e mirë çështjeve të pronësisë. Kam punuar në Agjencinë e Trajtimit e Hetimit dhe Kompensimit të Pronave. Dhe këto çështje unë i njoh shumë mirë, janë çështje të rëndësishme në fakt, edhe janë gjithmonë në fokus edhe të shoqërisë, aktualisht edhe të janë kritere dhe detyrime të shtetit shqiptar që duhet përmbushen dhe ndaj Europës. Kështu që për më tepër që lidhet direkt me zhvillimin e një vendi, stabilizimin e çështjeve të pronësisë është absolutisht i lidhur drejt për zhvillimin e zhvillimit. Është një diskutim që është duke vazhduar ende. Është një diskutim i gjatë, është ligji i parë, është ka dalë në vitin 1993 dhe fatkeqësisht ka kaluar deri më sot në shumë ndryshime. Së fundmi ka dalë ligji në vitin 2015, por për shkak të këtyre ndryshimeve të shumta ende nuk ka gjetur një zgjidhje. Unë uroj që të jepet zgjidhje sa më shpejt, sepse shumë njerëz edhe pronar të ndershëm presin që ligji të zbatohet edhe të ligjit flasi fjalën e vet. Edhe deri tani thjesht kanë pritur. Uroj që vërtet t'u jepet zgjidhje. Këto çështje janë një numër i çështjeve që unë përfaqësoj në gjykat, zgjidhjen e këtyre konflikteve. Nga ana tjetër është edhe janë edhe çështjet familjare që janë fatkeqësisht rastet e divorceve, janë të shpeshta, kanë ardhur duke u rritur, por në disa raste kur ato janë të pashmangshme, kur divorcet vijnë për shkak të dhunës së vazhdueshme, psikologjike apo fizike, apo të rrethanave të tjera të parekuperueshme, duket si zgjidhja e vetme. Është zgjidhja e vetme, domethënë.
divorci apo zgjidhja e martjes s'ka rezultuar ti zgjidhje vetme, pavarësisht se ka dhe ajo problemet dhe risjet e veta, siç në rastin konkret janë viktimat kryesore janë fëmijët, që gjykatat përpara të japin vendime duhet të kenë parasysh të zgjidhin pozitën e tyre dhe rjedhojat pra që rridhin që rjedhin nga kjo zgjidhje martese. Të tjera çështje janë çështjet penale, që janë edhe kategoria ndoshta edhe më problematike, sepse ke të bësh dhe aty me në jo pak raste me njerëz vërtet pa mundësi. Unë jam avokate private, por në një pjesë të punës time kam mbrojtur dhe çështje kryesisht të vendosur nga gjykata. Në këtë raste bëhet fjalë për një tarifë shumë minimale që gjykata paguan, por jo individi. Dhe aty ne përballemi me lloj-lloj çështjesh, nga më të pa zakontat, nga më të dhimbshmet, por që si avokat duhet bësh punën për të ndihmuar, për të lehtësuar sado pak pozitën e këtyre personave që për një arsye apo një tjetër kanë gabuar. Dhe sigurisht që aty edhe satisfaksioni është edhe më i madh kur ti përballesh më një herë pas një vendimi pozitiv, kur ja ke lehtësuar pozitën apo dënimin këtyre personave. E ndërkohë që përmendë pak më parë çështjet familjare, çështjet e divorceve, ashtu si e përmendët ti, janë rritje, ndoshta kjo edhe për shkak të emancipimit shoqërisë, edhe njerëzit mendojnë që tani janë të pavarur edhe mund të bëjnë zgjidhje të tilla. Fatkeqësisht po, absolutisht edhe kjo ndikon, domethënë. Po cilat ke parë ti për shembull në punën tënde të përditshme, cilat janë disa nga shkaqet kryesore që të çojnë në zgjidhjen e një martese? Përveç kësaj që ju përmendët, emancipimin e tepruar të shoqërisë, që unë nuk jam dakord me këtë pjesë. Kemi raste kur vërtet e kemi të pashmangshme, sepse kemi raste dhune në familje, dhune të përsëritur, ose për shkak të emigracionit të zgjatur, çifti është ftohur, është larguar, ndonjëherë mund të kenë krijuar marrëdhënie të tjera larg njëri tjetrit, kështu që mbajtja e martesës në këto raste, vazhdimi më tejshëm i saj, rezulton i panevojshëm, i pafrytshëm. Kështu që këto janë disa nga rastet kryesore. Pastaj edhe çështjet ekonomike, besoj. Çështja ekonomike është gjithashtu, se unë është një nga shkaktarët kryesor. Çështja ekonomike për shkak të rëndesës apo pamundësisë ekonomike, lindin probleme, lindin zënka, e kështu që çojnë drejt divorcit. Është e vërtetë. Ndërkohë, sa e vështirë është sot që të mbrosh të vërtetën, sepse e dim që ashtu si tham pak më parë, shumë njerëz këtu, sidomos sistemi gjyqësor, sistemi drejtësisë këtu, ka favorizuar në një pak raste njerëz që kanë pasur mundësi ekonomike ta mbulojnë gabimin e tyre, dëmin e tyre, dalin të pafajshëm. Sa e vështirë sot ta mbrosh të vërtetën? Është e vështirë. Në disa raste është e vështirë. Unë përmenda që brenda sistemit kemi njerëz drejt, gjyqtar, me integritet, dhe që absolutisht e drejta fitohet lehtësisht. Por ka raste kur është më e vështirë, kur korrupsioni, mungesa e profesionalizmit apo ndikime të tjera sigurisht që bëjnë punën e tyre dhe është e vështirë. Por duhet punuar fort, ne si avokat apo jurist duhet të kërkojmë të nxjerrim në pa faktet, rrethanat në mënyrë të tillë që të mos jenë dot të kompromentueshme, dhe në këtë mënyrë drejtësia të vjet në vend. Ndërkohë, ka shumë të rinj të cilët e kanë dëshirë apo pasion edhe duan ta ndjekin si profesion. Çfarë do të ishte një inkurajim për ata që janë drejt kësaj rruge dhe duan ta vazhdojnë edhe duan të punojnë për të vërtetën? Cili do ishte inkurajimi yt? Është e para së gjithash ajo që thatë ju, duhet ta duash shumë profesionin që do bësh, duhet ta duash, ta dëshirosh, të studiosh shumë, të punosh shumë. Dhe besoj se kjo është kryesore, domethënë që qëllimi jot të jetë vënia e drejtësisë dhe mundësisht mbrojtja e të drejtave të personave në nevojë. Nëse ti e bën këtë krahas punës tënde të përditshme, besoj se ka arritur goxha. Silvi, unë të falenderoj për kohën edhe për bisedën e këndshme këtu në studio, edhe shpresoj që në raste të tilla kur njerëzit kanë nevojë për një kraku të mbështeten, ata të mund të gjejnë mbështetje vazhdimisht tek puna juaj dhe tek profesionalizmi juaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishim me Silvi Çela, avokate, e cila mbron çështje të ndryshme ashtu si e përmendëm gjatë kësaj interviste, edhe për më tepër mbron edhe parime
të perëndishme, ashtu si ajo e përmendi dhe në intervistën e saj. Unë shpresoj që të ketë qenë një intervistë e këndshme dhe një kohë e mrekullueshme së bashku, ju vazhdoni të qëndroni me familja shtatë.